Hello people, uroj t'jeni sa më mirë. Sot do ju tregoj se si do realizojmë një make-up të thjesht dhe të shpejt. E di që po shikoni flokët e mia, realisht janë rritur shumë që nga publikimi i videos se si të rrisni flokët para një muaj, dhe nëse jeni kurios shikoni videon këtu sipër. Ndërkohë ne procedojmë me make-upin. Do largojmë flokët nga fytyra. Ndosur një bazë hidratuese në fytyrë, duke qenë se tim make-upi rrin shumë më mirë nëse keni një hidratues si bazë. Hapet më mirë dhe ka të shkëlqimin natyral dhe të freskët që i jep lëkurës pamjen më young, më tre. Nisim me korektorin. Unë jam duke përdorur Kako faktikisht, Perfect Match di L'Oreal. E kam blerë tek Rossmani. Jam duke përdorur ngjyrën beige cream, creamy beige 3N, aktualisht duke qenë se jam pak më e bardhë, nuk kemi marrë diell, po dalim nga dimri. E përdor shumë duke qenë se nuk vendos foundation, pra nuk vendos krem pudër. A dhe shihni produktin? Duket se e kam përdorur shumë faktikisht, se është drejt mbarimit. Atëherë zakonisht preferoj të vendos pak këtu. Tek çepallat e syve, do të mundur që make-upi të rri më mirë. Më përpara përdorja primer për sytë, por që më duke si kur e thante shumë make-upin dhe tani preferoj thjesht të vë pak korrektor. Duke qenë se eyeliner-i nuk është i lehtë për të gjithë dhe shpeshherë më pyesin si e bëj, për një make-up të thjesht dhe të shpejt do përdorim një laps të zi. Do theksojmë vetëm cepat e syve. T'i bërë pak me bisht dhe zëvëndësuar efektin që jep eyelineri. Jam duke përdorur këtë lapsin Manhattan. E kam blerë dhe këtë tek Rossmani. Është X-Act Eyeliner dhe është waterproof, painted black, kodi 10N. Do t'a vendos pastaj poshtë në description. Marim një blending brush që ka majën e butë dhe të shpesht, dhe do marim bronzerin që do përdorim në fytyrë. Ky bronzer është nga Catrice Cosmetics, është Sun Glow, është matte pa xixa, duke qenë se unë jam duke bërë një make-up të thjeshtë dhe për ditën, nuk më pëlqen të që të kem shumë shkëlqim. Marim pak nga kjo dhe e përdor tek pjesa ku përthyhet kapaku i syrit. Kjo do përdoret si tip ngjyre bazë. Ju mund përdorni çfarëdo lloj ngjyre beige të hapur për bazë. Tani do marr një paletë. Kjo është Nova që e kam marrë në Itali para disa kohësh, para Covidit normalisht. Unë përdor ngjyrat neutrale, faktikisht edhe pse kjo ka shumë ngjyra. Në këtë rast do marr një ngjyrë kafe, ja do ta tregoj. Do marr këtë ngjyrën këtu, që është ngjyrë kafe. Dhe do lyje pjesën poshtë ku kam vendosur dhe lapsin. Edhe nëse sfumoj lapsin, nuk është problem. Pra, nga ana është si për lapsit, në drejtim të kundërt. Lapsi është i butë, do sfumohet pak, po nuk do hiqet totalisht. Kjo paleta nuk i ka ngjyrat shumë forta, po të shihni, nuk i ka të pigmentuara shumë. Dhe kjo e bën perfekte për t'i përdorur gjatë ditës. E pastrojmë dhe bëjmë të mundu që dy ngjyrat e përdorura të bëjmë pak blend me njëra tjetrën, pra të miksohen në mënyrë natyrale që mos duket sikur keni vënë dy ngjyra që janë të ndara me vizë, dhe bëjmë pak atë efektin panda. Ne keni parasysh atë efektin ku është një shtresë dhe pastaj një shtresë tjetër, fiks efekti panda. Mbasi kemi bërë këtë proces, marrim një furçë të tillë. Kjo është angled, pra me cep, kjo është e nuksit.
dhe është numri 19, zakonisht e përdor për vetullat, por e përdor edhe në rastet kur dua të vendos pak produkt poshtë syve. Marim përsëri ngjyrën kafë që përdorim për të theksuar këtë pjesën këtu sipër. Pra, këtu. Dhe e vendosim poshtë syrit. Dhe kjo sikur e unifikon pjesën sipër me pjesën poshtë. Pa vendos laps brenda sysh. Nëse ju doni ta vendosni lapsin brenda sysh, mund ta bëni. Në rastin tim un preferoj që të kem pak një look më të thjeshtë, duke qenë se do e mbaj më shumë gjatë ditës, nuk marrim sërish korrektorin dhe e vendosim me disa pika kyçe. Mua më pëlqen ta vendos këtu në cepat e syve dhe këtu anë që t'i japi pak efektin lifting. Okay, dhe tani mbulojmë pak pucrat që kanë dalur. Kam qenë në periudhën e ciklit javës që kaloi dhe më kanë dalë disa pucra që tani po ikin. Më pëlqen të vendos dhe pak këtu, duke qenë se gjithmonë këtu bëhet e kuqe në pjesën e hundës. Nuk do përdor një furç, as një sfungjer, po do e bëj me dorë, duke qenë se jam pak më shpejtësi dhe nuk e kam këtu pran. Produktin gjithmonë bëjeni sikur jeni duke shtypur diçka në mënyrë që të bëhet blend, jo të ngeli kështu me drejtime, pa lidhje që merr produkti dhe kur dilni në diell të duket totalisht pran. Sikur po e shtypni pak, shtypje delikate. Do i vendosur në këtë mënyrë sikur jep një efekt pak më të freskët, më lifting fytyrës. Nëse keni dëshirë, mund të përdorni krem pudër, por për mendimin tim do t'i japi fytyrës dhe lëkurës një më të rënd, më të vjetër. Për këtë preferoj kur kam një make-up të thjeshtë që mund ta vendos gjatë gjithë ditës, të mos ta përdor. Por është gjithmonë në dëshirën tuaj. Okay. Pasi vendosëm korrektorin, tani do marr përsëri bronzerin që përdora për bazë për sy dhe do ta vendos. Kjo është një furç bronzeri që zakonisht e përdor, e kam bler në Itali dhe është Debora. Nuk ka një numër. Pëlqen të bëj pak duck facing, të tërheq pak faqet nga brenda dhe të shoh ku e kam prerjen e mozës. Më pëlqen pak të bëj dhe anash në mënyrë që mos të duket sikur kam vendosur dy topa bronzeri në faqe, pra të ketë një vazhdimësi. Dhe pak të poshtë, shumë pak, për të bërë pak definim. Okay, highlighter, do përdor këtë paletën Baby in Paradise. Dhe furçën, kjo në këtë rast është Deborah's Milano. Dhe do marrë ngjyrën Vacation, që është e dyta këtu. Dhe do vendos vetëm pak mbi molza dhe në pjesën anash të fytyrës. Sa për të dhënë pak dritë, siç mund të shihni. Pa egzageruar. Okej. Okay. Tani do kalojm tek vetullat. Jam duke përdorur këtë për të krehur vetullat. Faktikisht është një rimel i vjetër që kam mbaruar dhe kam marrë pjesën e kokës, e kam larë dhe e përdor për të krehur vetullat. Për mua është the best, ja kalon dhe më shumë krerave të vetullave. Vetullat e mia kanë disa hapësira bosh dhe kanë një prerje këtu që e kam bërë kur kam qenë e vogël. Nuk kam bërë asnjë trajtim të vetullave siç bëhen tani, sepse kam patur frikë se do dukeshin shumë të zeza
Ka qenë se un jam already brune, do më duket sikur ishte too much për mua. Por njëm persona që e kam bërë dhe duket shumë bukur. Un thjesht kam zgjedhur që t'i mbaj natyrale. Tani do përdor një gel, duke qenë se mua më bien vazhdimisht vetullat. Kam blerë këtë të Catrice. Është Catrice Brown Colorist Semi Permanent Brown Mascara. Këtu sot po është numër 1, por është pak i shtypur dhe nuk e di a është vërtet ky numër. Gjithatë unë përdor diçka mes të zezës dhe gris, jo e zezë shumë e errët dhe thjesht ndjek drejtimin e vetullave. Siç mund shihni këtë pjesën këtu e kam bosh. Kam edhe disa boshulle që këtu në fillim. Këtu kam një prerje që kam bërë vogël. Po që thahen, do përdor maskaran. Jam duke përdor Maybelline Turbo Power. Edhe këtë kam bler te Crossmani, por nuk më pëlqen, të them të drejtën, dhe do e ndroj, do blej një tjetër. Kam qërpik të gjatë, por që kanë nevojë për volum, dhe akoma nuk kam gjetur një maskara të mirë për mua për qërpikët e mi, pavarësisht se kam përdorur disa marka dhe ky e ka furçën të tillë dhe është Carbon Black, jo waterproof, duke qenë se pastaj është shumë e vështirë për mua ta heq. Dhe më preferoj zakonisht të bëj rrënjë në fillim, siç e shihni. Dhe pasi të kem bërë rrënjën, kam që të bëj majat, e vendos edhe si nga mbrapa dhe ashtu dhe pare që pikve. Bëj dhe anën tjetër, rrënja në fillim. Dhe më pas majat, si para dhe mbrapa. Tani do bëj dhe pjesën poshtë. Duhet të rikthehem vetullave duke qenë se kam lënë që xheli të thahet. Këto kohët e fundit për vetullat kam përdorur past, nuk kam përdorur pluhur, zakonisht përdorja fund. Kjo është eyebrow kit edhe kjo të Crossmani. Pluhurin siç e shihni e kam mbaruar dhe përdor vetëm xhelin. Nuk përdor furçat e kutisë e setit që vim, po përdor këtë furçën që ju tregova pak më parë, që është me kënd për vetullat. E nis nga mesi. Nuk e nis nga fillimi. Qënë se nuk dua që këtu për para të duket si kur kam vendosur një tuf i zez. Dhe mbush pjesët që i kam bosh. Dhe me produktin që mbetet, bëj disa lëvizje në drejtim të qimeve, këtu sipër. Njëti një bëdhe nga ana tjetër, shifni diferencën. E njësë nga mesi. Dhe mbush hapsirën bosh të prerë që e kam. Dhe me ato që mbetet për para. Voila! Tani është pjesa e fundit që janë buzët. Do vendos pak lip balm. Kjo është Catrice Sheer Beauty. Numri është 10 Flirty Rose. Do ta vendos shumë pak sa t'i japi pak zbutje. Do përdor këtë lapsin. Kam bler te Crossmani. Është Rival Me Lip Liner 10 Rosewood. Do bëj konturin në buzëve dhe pastaj do ta mbush nga brenda, po fillimisht nisim me konturin. E nis gjithmonë nga poshtë. Love me like that. I
Dhe më pas, bëj pjesën sipër, unë i kam pak buzët në formë V, këtu sipër. Këtu është viza, unë e kalë vetëm pak më sipër. Dhe bëj një si tip kryqi. Dhe më pas vazhdoj ndjek pjesën tjetër. Kjo është konturi që i bëj fillimisht buzëve. Ta i jap pak hije brënda. Bëj këtë pjesën këtu. Anës. Dhe si për. Bëj disa via diagonale në ndërtim të gojës. Uroj që kë make-up të këtë pëlqyer, nëse provoni, më bëni tag në Instagram dhe do jem shumë e lumtur të shoh rezultatin. Nëse bashku do shihemi next time në video të ardhshme.